Ndërsa i gjithë vëmëndja ishte përqëndruar në brëmjën e së martës në përbalin me Zgjermanis dhe Fransës për Euro 2020, forësat speciale Renea kishën përgatitur një tjetër skenar në ato orë. Ato nisën paralelisht në dy qytete, Shkoder dhe Fier, një aksion blitë që në fokus kishte personat me precedent penal dhe ato që levizin me armë paleje. Ndërhyrjet e tyret befasishme, ndollën në disa lokale, banesa e rrug të qytetit e Shkodrës, duke zënë të papërgatitur qytetarët që gjendeshi në këto mjedise. Zyrtarishe njoftimin për shtyp, policia shtetit thot se vjojnë kontrolet e befasishme nga rënea dhe forcate posaqme operacionale në drejtorinë e përgjithshmet policisë shtetit në bashkëpunim e strukturet vendoret policisë. Kontrolet e befasishme vim për kapjene personave në kërkim të atyre që qarkullojnë marmë zjarë apo me lënë narkotike, si dhe për kapjene disa personave që janë të dyshuar si autor të disa nxarjeve kriminalet të ndodhura më parë në vëndë. Aktualisht janë ushtruar kontrole në Shkodër e Firë në ambiente lokale dhe banesa, ku dyshohet se mund të qëndronin persona në kërkim apo që posedojnë armë zjarje lënd narkotike. Në drejtim të forcave policore kanë qenë drejtues lart policisë së shtetit dhe drejtues të strukturave vendore. Burime policore thanë sa ata ushtruan kontrole në 18 lokale dhe njëse një ambjentet ndryshme, dërsa 23 persona të identifikuar me precedent apo tendens kriminale në fushën e narkotikve apo armbajtjes u shoqeruan për verifikime. Aksionet blisë të forcave speciale vinë pas një valen gjari shtërënda kriminale që kam përfshirë vëndin duke shkaktuar 35 viktima.